Në 24 orët e fundit janë shënuar 185 raste të reja të infektuarve me COVID-19, nga gjithse 1364 teste të bëra. Më shumë të infektuar ka sërish në Shkup, edhe atë 96 raste të reja, virusi është kthyer edhe në Dibër, ku janë regjistruar 18 raste, në qytete tjera është Sivion, në Strugë 20, Tetov 14, Resnjë 8, Ohër 7, Shtip 4, Kërqo 3. Nga dy të infektuar ka në Kumanovë, Veles, Manastir, Kavadar, Gostivar dhe Shënikol, ndërsa nga një rast i ri është regjistruar edhe në Prilep, Kriva Palang dhe Probishtip. Gjatë 24 oreve të fundit e 11 pacient ka ndëruar jetë si pasoje virusit korona. Ministria e Shëndetësisë informon se 8 nga viktimat janë nga Shkupi, 1 nga Kumanova, 1 nga Shtipi dhe 1 viktim nga Tetova. Ndryshe në mes 185 rasteve të reja, ka dali infektuar edhe kryetari i qytetit të Shkupit, Petre Shilegov, këtë e bëri të ditur përmes një statusi në Facebook. Dëshiroj t'ju informoj se përkundër të gjitha masave të marra nga unë për mbrojtjen time dhe mbrojtjen e njerëzve për rrethmeje, unë përsëri nuk arrita të mbroj veten nga COVID-19. Sinqerisht të shpresoj se nuk e kam transmetuar virusin askujt, testimi sot më doli me rezultat pozitiv. Pasqyra klinike është e mirë, me pak temperatur të ngritur dhe nuk ka nevoj për shtrigje në spital. E infektuar me COVID-19 ka dalë edhe nëna e liderit të VMRO DPMNE-s Hristian Mickoski. Këtë e konfirmoi vet kryetari opozitarës Mickoski, i cili tha se nëna e tij është e izoluar në shtëpinë e saj dhe se ai nuk ka pasur kontakt. I majkja predvit në sposobnosta na vladat, i majkja predvit në sposobnosta na resorniot minister da se spravi s ova pandemija. Еве таа за жал на секој на дневна основа е се повеќе присутна помеѓу нас. Но и тоа е уште еден мотив повеќе за мене за да излезам до 15 јули и да разговарам што е можно повеќе со граѓани да ги убедам да на 15 јули ја поразат оваа неспособна власт предводена од ова раководство на СДСМ и Зоран Заев. Përveç qytetareve dhe politikanëve, virusi korona vazhdon të sulmoj punonjësit shëndetësor. Sipas të dhënave nga Instituti i Shëndetit Publik, aktualisht ka 185 punonjës shëndetësor të infektuar me COVID-19. Ndryshe në shërbim të pacienteve me virusin korona, Ministria e Shëndetësisë ka vendosur edhe Spitalin e Sëmundjeve të Mushkrive Kozle, me që janë mbushur kapacitetet në Spitalin e Përgjithshëm të Qytetit të Shtatori dhe Klinikën Infektive, pacientët do të trajtohen në Kozle apo qendrën COVID-2.